E para jo, Bajram Begaj që erdhi në zyrën e presidentit si general, nuk i lëshon dekoratat, ligjin e qeverisë që i merr kreu të shtetit kompetencën për të dekoruar e rrëzoi dhe i ktheu për rishqyrtim në parlament. Vlerëson se e drejta ekskluzive i takon presidentit të Republikës dhe për këtë i referohet kushtetutës dhe gjykatës kushtetuese. Kjo pavarësi nuk është thjesht një privilegj i tyre, por një prerogative vërtet dhe domosdoshme, e cila u jep më shumë siguri, qëndrueshmëri dhe efikasitet organeve dhe institucioneve kushtetuese në ushtrimin e detyrave të tyre. Nisma e qeverisë për t'i hequr presidentit dekoratat pasoi një përplasje të hapur mes kryeministrit Rama dhe para arsit të Begajt në presidencë, të cilin majoranca e akuzonte se po jepte dekorata pa kriter. Bajram Begaj e përdor si argument për jashtimin e kreut të shtetit nga konsultimi për hartimin e draftit. Institucioni i presidentit të Republikës, edhe pse është pale interesuar në këtë proces, nuk është njoftuar zyrtarisht, nuk i është përcjell për mendim projekt ligji përkatës dhe nuk është njoftuar për të qenë pjesë e procesit të diskutive në tërsinë e tij në shkeljet e ligjit të sipërcituar dhe të procedurave parlamentare. Kryeministri Edi Rama e ka mbrojtur ligjin e dekretave me argumentin se ai është 75 vite i vonuar, se Shqipëria është i vetmi vend që nderon të vdekurit e se nisma do bënte ndarjen përfundimtare nga e shkuara komuniste. Ligji i miratuar nga kuvendi që i hiq presidentit dekorimin sankcionon se ai nuk do t'jap më shumë se 23 dekorata në vit pa miratimin e kancelarës së urdhrave dhe medaljeve. Tashmë majoranca ka në dorë dekretin presidencial dhe mbetet për t'u parë nëse ajo do të marrë parasysh argumentet e kreut të shtetit apo do e trajtoj atë si procedurë.